I me rurdhe. Di çan do të ky është. Me që po flisim për këtë, s'po flas për këtë. Më që më doli presim. Dhe të njëjtën gjë duke të bërë në dhomën e rrëfimit. Ka marr një gjë shabllon, mota më dhe po hapet me nerë shabu. Ose shoh që ka shumë sigurisht. Ose me të vërtetë ndoshta është shumë lart. Ashtu qoftë, ç'a themun? Unë nuk do ndryshoj sepse ai ka ndjesinë se është shumë lart. Është umtall me grupin e tij gjatë gjithë kohës sot. Por nuk është gjë e re për mua, atë gjë ka bërë ai, që nga java 2 e 3. Atë gjë ka bërë. Më për mua nuk është e re. Risi. Aja të bënë, thot, iko, ikë, thot edhe ikën. Hetë në i batut, më talë, më vëgocat, dhe ka ishë, ka ishë bërë njulli. Pra ndaj unë po e presë, isha langelet vetëm, që të shofë qëfarë si që është tekë. A mund të ndisni pak ngrofset, ju lutem? Mos janë desura, me dhe janë fikë gjitha. A mund të ndisni pak ngrofset? Jo, nuk janë. Ju lutem, mund të ndisni pak ngrofset? Ndërkohë këto që vazhdojnë në Iljanën në kërësit ndosh. Tre. Një prit se ka blokuar Juli dhe je vëmë rëfimin ndosh. Dë. A mund të ndisni pak ngrofset, ju lutem? Një. Ngrofset. Dizu! Mund të ndisi pak ngrofës. Set. Opa! Dhe atë e fika. Dhe bëft mirë. Lori atje tani, sepse kam pak. Kush ka ngrën pjatat, lutem qojni brënda e glat lutem. Mirë që zbo, Eriola. Meru me pjatën të. Meru me vetën të adhe, mos streso për punët. Se sa më shumë më thuash, asë gjithë do boj, ta dish. Po meru vetën me gjërat tua. Po më një rahat, unë merem me gjërat e mija si tre muaj, si që kanë tre muaj që merem në të shpi. Po prandaj ke lënë gotën e verës 4 dit. Mëri, nuk është e imja. Mos, mëri, pas. Aty ishin shtuar dy gota vere tjera, kështu që më lera. Po do të rri, se të lash nga vanderinë dhe dzerë, bërë e din qajet. Tani nuk do të ishma. Po deshe me ruvet, zdo është që të temë. Për jo, zdo mërë me ushimin të atëm. Zdo me morë farë. Do bëj pala riu. Si që kam bërë, edhe i gjumë. Së të mjaftuan 27 vjeq me u formue me diqa është pas tërtia. Jo, gila pa u formue. Në regu. Kurse ke një gjakë valajnë, zvijen me zonë. Bursa mirë është? A gjithimi si shkon? Perfekt. Qa, miru pashtë. Gjdo gjë, perfekt. O, i kila jam të thënë për punë, se s'du me umër me ty, se t'kam thënë një një onë bjëmë. Me i qapë këtë, dhjo gjëntatë. Andi eshe për faktin që Egla qësë të tha. Me këtë smerë është do t'je lali. Të tha manjak, edhe tani të përdojë për ushim. Shpja të lartë. Ta plasë të vërtetën së tykën. Të mërë parë, a? Bofë mirë. Mos është edhe kjo e grupit të vërtetarëve. Vërtetarë është dhe kjo. Unë di që është... është. Po e thë ti, Lali, ka pëdik nëna se i punë. Unë di që është vajzë... Kush përshan nga vajzë, abur? Ta pishë në kukë. Kush përshan, se këtë gjithë thot dhe Juli, kush përshan nga vajzë? E ke bërti gjithë kosë. A? E ke bërti gjithë kosë. Me Eriolën? Po. Një sigur? Mirë. Si të thua është ti? Si të thua është? Je vetëmja që gratë në këtë shpi, jo i ke sharpë, i ke telendisë. Si brezi jo nuk ka, si ku ti dhe në krejtava, se unë jam me bendik së shpi. Si? Ma thua me respekt besaj. Në shpi ti nuk e di që ke qatë bluan brënda aty, po shumë lef shumë. Bol fore tani, se u lovë. Shumë lef. Një një gjëndër më lefi. Që plasë nga momentin moment. Bol fore, Romeo. Ka e kisha me që? Atër, pse po gjënë këngët kur po të thu se unë nuk di, apo të shtymë pak u reshtja, me mësu një aty të i reshtja, me i tonë të këngë për mënë si klas parë, kur mësëm vjesha, si brezi jo nuk ka, si kur ti dhe në krejta va. Ha? Një këngë. Mos nga dedikosh në këngëre. Aman, aman. Ty reshtja ti shkuajta unë. Aman, të lutëm. Të lutëm, a e mërë do të dhe atë pjatën. E dhe sot të shkuala. Nice. Po pres kënga. Si? Varët si a kërkon, së është se mërë. Së brezi jo nuk ka, si kërë në krejto. Që dhe, njeri ju e zgjuta, thot lafin e mirë. Ba, ba. A shusë është duhe. Shumë borin. Dhe visë bërë se sa ongra. Deka oil. Deka.
Asia shtetit. Asi që ka dashnia. Po me vetëma vetëmija. Tërërit, tërërit. Ti ke një palaco atë? Po. Bukur. Bukur, bukur. Më talli kampioni shtëpis, ai që është dyja parat. Dyja po tre, sa ishte? Dyja tha. Ky ka fituar, ai është dyja para. E kam hyrë me fitu. Unë do fik drita si përfundim. Më bie shorti. Kurse unë do vi finalet të shoh çfarë bën. 3 4. Po zemra. Dakord. Se duan 4-5 veta ata. Zeshëm. Ti hajde ndizi prapë, apo do ishte Liani? Osa lart i ëndrit atë nuk i arrin as fizikisht as mendërisht. Se je e vogël. Ah, aty më rri. Aty më rri më rrap. Unë të pak të në vesh taga i kapë këshu për të kokrëqe. Së ke nevoj se e gjatë vetë. Qatë bëj unë që jam... E që po flitet për fikje drita. Pse diti ku është Chelsea? Mund të kënë bërë në lartësi time. Ti ke fik edhe doj fikësh dita ditës lampat e trurit tatë. Po jo dritat e Big Brother. A, atë si më rritë. Mund të kënë bërë në lartësin ti me dritat zemra. Këse rave. Asi që nga dashnia. Se nga gujtaj. Sa mirë rënkon? Po, rënkon shumë mirë. Super. Kam bërë një film e rënkime. O, zot. E ke qak mëndën e këtë. E kam bërë vërtet. E myti i prili. E kam bërë vërtet. Ka qënë një film që qërë që... Kur po një marti? Maj të nëshën zemrën hajde. Zemra, seks prav dhe celular qëhet. Êshtë film shqiptar dhe kam... Kur po vjen maj? Se myti i prili këtë vajzë. Kur po vjen maj? Si aktore, sigurisht. Kur të dalë është të regoja Franceskës që ta kuptoj që arështë. Pa me rak, nuk kam nevoj. E Franceska. Unë kam këtu live. Franceska umbush me artin të në këtu brëndës. Po po dhe, tani po inspirohem nga arti e gjës. Nga mjefti mua nga Big Brother, po. Zarë. Si s'na erdhëm nga e ledzojnë këtu njërë të zarë. Mundo një është vetën e zëmëllë. Këtu për jashtë. E keme vetën disë, keme njeri. A keni në plan me... Unë vetëm e vetën e kam, me asë njeri tjetër, e këtë thënë, më në fund e kuptove. Sigurisht që se ka me njeri. Nesër dohet kohë e bukur. Sta zi do t'a talë, dhe t'a zi zhvet. Se kam pas kur me njeri, Romeo. Vetëm e vetën. Test, ku t'i të zarë. Test, marën. Zorë.